Dua t'i pyes, tani opozita, për te faktit që është rikthyer në parlament, po kalon dhe një moment të vështirë të sajnë, le të temi, pra ka një luft të brëndshme aty brënda, zotin Basha përjashtoj nga grupi parlamentar, liderin historik të saj, zotin Berisha. Si i shihni ju këto zhvillime brënda opozitës? Rezervoj të bëj koment mbi atë shfaqe që nuk i bën asfare nder opozitës shqiptare.